Gjermania ka pranuar të ndryshoj kushtetutën e saj në mënyrë që të aktivizoj një fond special të mbrojtjes të bazuar në kredi prej 100 miliard eurosh i propozuar ky pas pushtimit rus të Ukrajinës. Si pas Ministrisë Gjermane të Financave është arritur dakordësia mes partive në pushtet për të përjashtuar fondin e mbrojtjes nga një klauzol kushtetuese për borgjet. Si pas burimeve, negociatat u ullhoqen nga lideri i FDP-s Christian Lindner, Ministre e Mbrojtjes Christine Lambrecht, lideria e të gjelbërve Annalena Baerbock dhe Matthias Middelberg nga opozita. Para do të përdoren në disa vite për të rritur buxhetin e rregull të mbrojtjes në Gjermani prej rreth 50 miliard eurosh e për të mundësuar kështu vendet që të arrijë edhe objektivin e përcaktuar nga NATO për shpenzimin e 2% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtje çdo vit. Plani i Gjermanisë për të acuar në 100 miliard euro buxhetin e mbrojtjes ishte një kthesë drastike për vendin, pasi prej vitesh Berlini ishte vendosur nën kritika, veçanërisht nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për shkak të buxhetit të ulët në sektor.